Jam Kadri Abdullahu nga Gjilani. Katër goca i kom, bashkëshorten s'e kam, ma ka marrë Zoti. Që sa vite? Që 15 vite. Qysh, ti ma, ma nuk je martu mas vdekjes Jo, tojna? jo. Nuk jam martu. Se jam bezatu që s'martohna. E bezatimi është për mua e rëndë. Po ti, po besoj që keni jeni kon shumë të lidhun me njëni tjetrin. Shumë, shumë, shumë. 35 vjet, kurrfarë ndërrimi të fjalës s'kom pas. Po, do me thonë, jeni mirëkuptu shumë mirë Po, ju dy. patjetër. A mundesh me na tregu për rinin tone, diçka prej që je kon i ri, që ke taku grun? Rinia e sotit është fatal. Edhe dalin jo t'jeshëm, jo i bojnë do gjeste tonë, natën tonë, ditën, shëtitin nëpër kafeteri. Unë e kom njoftu, ato nej, se e kom njoft pak më herët, se jam kon me babën e vetë spital. Do me thonë, me një dhomë. Po, me pas thonë Zoti, që ata e marrën s'kisha besu. Se shumë u sill mirë, çka i bike babës vet, m'bike mua, do gjeste të mira. Erdh fati e mora 35 vjet, mas 35 vjeti, vdiq nga sheqeri për një javë ditë. Edhe mo, jam bezatu që s'martona dhe s'martona. Po, jo, hala e keni një mall për to, po besoj. Po, patjetër. A mundesh me na tregu rreth ditës dasmës? Qysh e keni pas? A keni kon në shtëpi shumë veta? Unë s'e kom marrë me darsëm, e kom marrë pa darsëm. Se e kom pas bashkëshortën e dytë, me të parën mrena jo, dy javë jem prish. Atë, po, unë jam shumë i sinqert, veç du me konë edhe njeri shumë i sinqert. Nuk u sillke mirë, nuk a sike. Nuk keni përshtat. Po. Pastaj e mora këto, këto e kom majtë 35 vjet. Edhe shumë tepër i knaqë jam konë, edhe shumë mirë e kemi kalu. 20 herë jam konë deti. Kur s'ka dash me ardhë me mu, thojke fëmija s'u po vik, unë s'muj me ardhë. S'mrami herë e kom bind, 21 herë, u ardhë, i thojke qika, shumë kum gabu që s'kum shku, jam knaqë. Se s'kish, u konë, që me thonë, kur e kom marrë, u konë tepër i varfën. Gradualisht ka si, po, nuk u konë njeri që del, ka si. Cilat janë kon ato vështirësitë për me rrit fëmijë në atë kohë? Vështirësi s'kom pas fare, se kom pas punën të mirë, rrogën e mirë, vështirësi s'kom pas. Ja. Këtë jam kom plotësu kushtet, në ekskursione, ka s'kanë shku, unë kurrë s'i kom nalë. E përmenët keni qika, apo? Po, 4, 5 i kom pas, tash i kam 4, një 34 vjeçar ka ndru jetë. Pej kancerit, 4 më kanë met, një e kom Prizren, një e kom Gjermani, dy i kom këtu. Po nëse ki mall edhe për ato që është jashtë, është... Pa tjetër, unë e kom edhe një motër jashtë, shumë, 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 hala s'më po vinë veti, se është as i dekt, as i gjallë, edhe s'po muj me shku. Se rrugë e gjatë s'po guxoj mu nis, e kom shtypjen, e kom sheqerin, jom bo operacion pi brujit, nuk guxoj rrugë të lartë. Pa tjetër, shko ku i shëndetet, s'mund. Ja, 2000 kilometra tepër me ecë, unë... Unë ka thonë 1 kilometër me ecë, ma tepër mos me ecë këtë pori. Se të vem dole edhe në përshi, se s'ku mujtë më herët me dalë, tash dole një orë me ecë pak. Po, pak, duhet me majt pak një në vetës, edhe mu izolu Pa tjetër, pa tjetër. Ju përmend që ju ka vdek gruja, tash me kënë jetoni? Me Zotin. Deri sa ka lind fëmiu, vajzës, u kujdesu, prap kujdesohet, ama ndërkohë, do me thonë për harxhime me mble, me hongër, me pi, me asi, vjen mblen edhe, Vjen nganjëherë edhe me fmi, po Pa tjetër, kur e ki, kur ki fmi, janë shumë ma shumë po, gale, shumë ma shumë obligime. Po kjo ma së tepërmi faleminderit këtyne, se edhe kjo, edhe burri vet shumë kanë nga për mu, edhe ngajnë. Që ke vogla, shkurte e ka emnin, shumë kanë nga për mu, edhe ngajnë apet. Që jem konë në spital për shtypje, për aty, non stop, 24 orë kanë nejtë. Në kry. Se kom pas 200 me 110. Aty ka mujtë me ardhë. Pikëpyetje jeta. Po një shadet i Zotit, ka pështu. Edhe në operacion. Mjeki edhe hajde, bënu gati. Olo, shtriju, thash, a për një mi dhonë veç 2 minuta. Tha po t'jap 5. Një shadet, edhe kom pështu. Kom pështu. Se 2 orë e gjysë e kom pas operacion. Dhe më thonë operacion shumë i rrezikshëm. Po. Besa e nisha të thonë se mu pi gjysës të poshtë, vetëm ka, ka pi, të thonë mjekt, këto duhet me rujtë, kejtë nase, ja paralizohet, ja e mytë. Falë Zotit që në komje. Ai shadeti më ka nimu. Pa ti dhe me thonë lidhja me Zotin, Po, dëgjon, e kom 68 vjetë. Po, 56 Ramazan e kom një një. Fetar jam deri në skajt. Po tash, kohën e fundit, nuk po muj mu falë, për shkak të pleqnisë, për shkak jo shtypjes, jo sheqerit, jo operacionit, kom met pa u falë se ju më falë. A mundesh me na tregu anët pozitive dhe ato negative që i ka rinia sot? S'ka pozitive heq, ne, negative sa dush. E nisëm me negative këto. Dëgjo, mu këto rinia shkajnë të bo, s'më pëlqen fare. Se unë e kom banesën të, më falë shkelja, të Fitorja, të Tregu Gjelbërt, unë e shoh deri në 2, në 3, unë se di çfarë prind kanë që se, se din ku e kanë fëmijën. Unë i kom pas 5 fëmijë, shkolla krejt, s'i kom nalë me dalë, po i kom thonë, pi dhe 7 dhe deri në 7, nuk keni, derën e keni të mbyllë, ku doni shkoni. Ata gjithë më kanë ardhë me kohë. Morës për punit. Do me thonë nuk ja keni kufizu lirin, kështu total, si keni izolu, po keni, kanë pas një kufi, Ja kom çu lirin, po kom thonë lirin e ki deri 7 mbramje. Deri 7 mbramje. Deli me shoqe, këtë shkolla, se shok, s'ju nali. Po, e të kalon 700, mos u lërë me të unë. Edhe gruj si kom thonë, s'guxo me ja qelë derë. E ka qela e në herë dhe? Ja, çka. 5 me 7 dhe 7 mja mja në konë. Vizatun të shpia. Vizatun. Amo, po du në ekskurzion, po du këto, po du atë. Kur se kom nalë. I kom siguru parët e kom nalë. Kini najtë gati dhe në se. A, për shembull, diferenca nërmjet prindve tash edhe në kohën tem, ka shumë dallim. Cilat janë që ato dallime? E, dallimet janë për shembull, prindi jem ka ardhë, ka shku në 7 në punë, ka ardhë në 3 gjysë, në 4. Une, si e kom pa, kom dal në rrugë, si e kom pa, kom ikë. Jo që jem tut, po ndërgjegje. Po e ka pas edhe një në unë, si vike, në unë, nuk gjyshë të njerë të në këshyrë. Se mu më ka punu edhe nona edhe baba. Nona më ka punu tekstil, baba më ka punu kristal 50 vjetë, 13 vjetë e luli. Kur vike, puhen të kërrike. Oj non, a janë alit? Jo, shtut. Shtut. Me pas të në alit, në me të këtë. Një e teme asë një shuplak, se kom hongër për babës tem. Edhe jam rujt, edhe do me thonë, kom pas ndërgjegje, se ndërgjegje të kështë, në ka 2 kilometre. Do me thonë keni pas respektin qysh dohet për prindin e ju. Normal. Qa menoni prind sot, a janë ma... Ma mirë, janë të eduku fëmijët? Ka të mirë, ka të këqij. Veç ma shumë ka të këqij. Qa po bojnë keq këta prind tash? Çka po bojnë? I japin tepër liri fëmijëve se që do të. Çfarë prindi o për shembull, vajzat tina, deri në 12, në 3 rrinë nëpër kafeteri. Ajo është shumë... Degenerim. Fëmija mi s'ka nejtë. Fëmija mi këtë kanë shku në shëtitje, ka armë ka thonë, po, këtë po shku në shëtitje, a po me shku? Mm. Shko, që 20 euro. Do me thonë, ju kanë vetë për çdo sen? A, për çdo sen. Po. Kanë shku në ekskurzion, kujdestari m'ka thirrë telefon, ka thonë, zotri Kadri, po shkojmë shëtitje. Okej, shkoni, shkoni. A ma liron? Që po më rështë gjë. E kam pas shumë të kujdestar të mirë. Besa më thëshin, nëse s'ki pare, na, na i jopën. Thashë, jo pare, s'e dush. Unë kom menu për fmi. Unë ma tepër për fmi kom menu. Unë kënaqë se për vetë. Nëse ai momente se të bën fmi, me njëherë nuk menon për vete, po veç për fmi. Për të ardhmen e tyne, me pas, mos m'u ngushtu për kurgja. Dhe i ka bo pesë vajza, unë shkojsha në spital i thëshë, s'po muj me thonë, qa? A je mirë po? Për mu s'o interesant çka, qi ka gjë. Se unë vetë jam i hasretit. Baba jem u koni i hasretit, babgjyshi jem u koni i hasretit. Po. E një të mirë... Tri gjenerata në zë. Një të mirë që unë e kom le natën e Katragjyqit. Allah ekber hoxha në ora 9, unë e kom dojnë deritë. A mundi me na tregu ato ndoshta vështirësi që e keni pas Masi ju ka vdek gruja, e keni pas fëmijët tuaj, pa e tregut edhe rastin e vajzës. E kom pas vajzat te shpia, ata janë kujdesu, unë s'jam kujdesu. Do me thonë një 5 vjetë e funit, pak vështirësi, po s'kom pas edhe shumë vështirësi. Se i kom pas do kushit mirë në ato në këton, U kujdesojshin ato, kurrfarë problemi s'ka pas. Qa menoni për martesat e llojit sotëm? Për shembull, po. Kalojnë 5 vjet, 6 vjet, e gjetëm, jo s'e ki gjetë. Ti 5 vjet po eci normali. Mas 5 vjet mos më kallëzo. Po. Fëmija mi, ju. Ato do me thonë ju kanë kallëzu ja, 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 ja. Ata s'kanë guxu, me ecë me dikon, se mu këtë Gjilani m'njofin. Ta kom po qikën, ta kom po këtë. Kam pas edhe tutë. Po. Ja, të mirë i kam shyqyr prej Zotit, Zoti m'i rujtë. Pësha do me thonë, do me thonë gjinia ka dalë, djali a qikë, po nëse, nëse është fmi i hajrit, është fmi i hajrit ata. Dhe na vetë u brengoske, që s'ka djala, po më kupton. Mm. Unë gjithmonë i thëshë atyne, e për fëmijën e dytë, shkova në spital, Tha, vajzë. Okej, vajzë, vajzë. Me kishin bo një 60 emna. Po. E kom marrë atë listën, e kom shkru nalt. Hatixhe. U kry që kjo emën u regjistru në spital. Po. Qysh po? Unë e vendosë. Se gjyshja jem e ka pas emnin Hatixhe. Po. U konë edhe fetare edhe kejtë. Po, edhe më ka rritë. Po. Se nëna më punë, baba më punë, edhe më ka rritë. Po. Shumë mirë do me thonë, tash po, keni, keni pas kujdesin, e besoj keni kon familja aty, e ngushtë, e keni pas lidhjen familjare të mirë. Po, patjetër. Besoj ju këto vazhdoni, ja keni qitë këtë kulturë edhe fëmijëve të juve, ja keni mësu këtë kulturë që me familja me qenë kryesorja. Kur jam shku në mbledhje te fëmija, më ka thonë Rexha Kadri, je munu, po s'ke pas vujtë mu munu heq. Se kurrfarë vrejtje për fëmijën, të s'kom. Këtë unë me pesë. Qa menoni për të rijtë tash që edhe nashta edhe po, po bashkëjetojnë, po bojnë fmi, po oh, ndahen. S'o çudi, me kalu me dikon 5 vjet, e me po shpej me shku qikë, bile vlla kurr hiq. Po. Kur? Po, qëtash s'po këshyri veç tash. Po. Të në të marrë të pi morin. Ato i kanë marrë veç. A mendoni që tash për shembull jo tregu të keni edhe nipa mesa, tash qysh, a po kin, qysh pe ki atë raportin me ta, i vogël e përmene disa mujsh? Me kë? Me nipin apo mesën? Ja, super i kam. Super. Kurrë s'ma prish, as ja prish. Po. Cili është një mesazh që ja kishe dhonë shikuesve tonë, si gjeneratës të re, po po ashtu edhe të vjetrës? Po. Një mesazh, një këshillë prej juve. Këshillë. Mu konë ma të mirë se që janë. Mi ngu prind. Mi ngu prind. E gjeneratës vjetër, ça i kishe dhonë? Gjeneratës vjetër, rrini urtë. Se edhe gjenerata vjetër po... A. Ndoshta janë ata pak mujnë me, ku, me pas naj pak knaqsi e shprehen, po... Edhe nervat mujnë që ka pleqnia lëshohen ka pak. Jo, super, ja si kanë shumë i vëllon, 60 vjet i kom, që ato nerva i kom. Po. Edhe shumë i durueshëm. Faleminderit shumë për këtë. S'ka për ser. Se që dhe ju keni kalu mirë edhe na. Po, besa, faleminderit.